e ndërsa Shqipëria po vrapon drejt bashkimit europian, situata edhe e gjendjes ekonomike dhe financiare gjithmonë lë për të dëshiruar. E ku kputet filli? Filli kputet tek të varfrit, kuptohet. E gjithmonë ka më shumë gra të cilat po punojnë si punëtore të tharjes së bimës së cannabis sativës. Rasti i fundit në Korç. Nuk është një rast thjesht për ta analizuar si një histori të trafikut kombëtar të cannabis sativës. Është një histori e dhimbshme ku gra punojnë për pak para për të tharë bimën narkotike e për ta bërë atë të gatshme për treg. Policia e Korçës shkatroi një bazë të prodhimit të kanabis sativës. Magazina ku thashin bimët narkotike dhe përgatitej lënda narkotike për të shitur nuk ishte e vështirë për të kapur. Lidhja e energjisë elektrike ishte e palishme. Policia arrestoi në flagrancë në ambjendet e magazinës Shtat Shtetas pronarin dhe bashkëpunëtorin e tij si dhe tre gra që punonin për tharjen e bimës. Të treja grat akuzohen për moskallëzim të krimit, ndërsa në kërkim u shpall një shtetas i dyshuar i përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Gjithsej, në magazin kishte 195 kg lëndë narkotike cannabis sativa, bim në proces tharjeje, që u gjend në ambientet e saj, dhe pajisje që shërbenin për tharjen dhe përgatitjen e kësaj lënde. Aksioni policor u emërtua Voskopi për shkak edhe të fshatit ku u kap. Akuzat e ngritur për personat meshkuj të arrestuar janë prodhimi dhe shitja e narkotikëve kryer në bashkëpunim, vjedhja e energjisë elektrike, prodhim dhe shitja narkotikësh, prodhim dhe mbajtje pale e armëve dhe municionit, ndërsa për gratë në hetim në gjendje të lirë moskallëzim krimi. Pamjet që shihni në ekran nuk i përkasin thjesht një historie të ndonjë trafiku të jashtëzakonshëm të drogës. Magazina prodhonte për përdorim vendas. Ajo nuk kishte sasi të konsiderueshme, edhe pse në një plan të parë duket si një goditje e fortë që i bëhet këtij lloji aktiviteti kriminal. Ajo që mbetet të analizojmë sërish është prezenca e grave, të cilat prej kohësh janë kthyer në punëtore ashashi, një lloj forme e re robërie për shkak të pagesës së madhe ditore. Nëse ka një tolerancë në drejtësi dhe në ligj, ajo që në fakt është për tu përshëndetur, është pikërisht puna e prokurorëve. Jo vetëm në Korç, por edhe kudo tjetër ku ka patur aktivitet të grave në tharjen dhe procesin e cannabis sativës. Sepse nuk i kanë burgosur. Dhe kjo është një gjë e mirë. A mund të burgosësh gra vërtet kaq të varfra? Do të ishte një dëm i jashtëzakonshëm për familjen e tyre. Mos harrojmë që të bësh një punë të tillë nuk bëhet pa patur një krizë të madhe financiare në shtëpinë tënde. Të paktën ka një gjë pozitive në të gjithë këtë situatë, mos arrestimi i tyre. Në Shqipëri, kur gratë kapen duke punuar në ferma kanabisi, ato shpesh përballen me akuza për moskallëzim krimi, në vend që të arrestohen për pjesëmarrje në aktivitet kriminal. Kjo qasje e vetë organit akuzës është shumë e rëndësishme për to. Gjithsesi, ajo ngre pyetje të rëndësishme lidhur me drejtsinë dhe barazinë gjinore në sistemin penal shqiptar. Ato janë gra që vijnë nga shtresat më të varfra të shoqërisë dhe janë viktimat shfrytëzimit ekonomik dhe social. Puna në ferma të kanabisit shpesh është një nga të paktat mundësi për të siguruar të ardhura, sa do të rrezikshme dhe të palishme të jenë këto aktivitete. Në këtë kontekst, trajtimi i tyre nga sistemi ligjor të paktën varet nga rrethanat. Sipas nenit 300 të Kodit Penal të Republikës së Shqipërisë, moskallëzimi një krimi përbën vepër penale dhe dënohet me gjob ose me burgim deri në 3 vjet. Autoritetet shqiptare shpesh zgjedhin të ngrejnë akuza për moskallëzim krimi, duke argumentuar se ato kanë qenë të vetëdijshme për aktivitetin e palishëm, por nuk e kanë raportuar atë. Kjo praktik ka të mirën e vet, se nuk shkakton debat nëse është e drejtë apo jo. Edhe pse është një qasje e butë, është një ndër çështjet më të drejta që ndodh brenda drejtësisë shqiptare. Ka vende të tjera në Europë që nuk do ngrinte asnjë akuzë penale, përkundrazi, do t'i mbështeste më vonë në programe sociale që ato të merrnin një riabilitim në jetën e tyre. Por ky vend nuk mund të jetë Shqipëria. Vendi ynë është tashmë shumë larg programeve të tilla sociale.
Në Shqipëri ka një dinamik teje të veçantë. Ka heshtje nga gratë dhe mburje nga burrat, përsa i përket aktiviteteve të jashtëligjshme. Nëse një burr do të punonte në një fermë kanabisi, po atë ditë do ta dinte gjysma e lagjes së tij ose gjysma e shoqërisë. Nëse një grua punon në një vend të tillë, ajo është gjithmonë diskret. Kjo pasuron një ndarje interesante të qëndrimeve në lidhje me aktivitetin kriminal. Ndërsa gratë shpesh të përfshira për shkak të rrethanave ekonomike të vështira, zgjedhin të qëndrojnë të heshtura për të çmangur rreziqet dhe për të mbrojtur familjet, burrat kanë një qasje ndryshe. Mburrja tyre shpesh nënkupton një sfidë apo krenari që lidhet me aktivitetin ilegal, duke qenë më të prirur të flasin në rrethin e tyre shoqëror ose edhe në publik. Kjo diferencë ka ndikim të drejtpërdrejtë në efektivitetin e mbledhjes së informacionit nga policia, pasi rrjedhja e informacionit ndodh më shpesh për shkak të deklaratave të hapura apo indirekte nga burrat e përfshirë. Në shumë raste, përfshirja e grave në këto ferma mbetet më pak e dukshme për autoritetet, ndërsa burrat pritet të jenë objektiv të shpesht të hetimeve të policisë. Toleranca është tolerancë. E përshëndetëm si fakt, por ka edhe të këqijat e saj. Kjo tolerancë bën gratë e tjera të mendojnë se me që nuk do bëjnë burg, mund të kryejnë këtë aktivitet. Gjithsesi, për mos kallëzim krimi, shkojnë edhe ato. Një 11 nëntor 2022, numri më i madh i grave që është kapur në ndonjë prej fermave të kanabisit në vend është ajo në Rrërës të Beratit. Afërsisht 100 gra punonin aty për të tharë kanabis. Mëngjesin e 10 nëntorit nga Drejtoria kundër narkotikëve dhe trafiqeve, Drejtoria e Forcës Posaçme Operacionale në Departamentin e Policisë Kriminale dhe FNSH-t goditën një ndër plantacionet më të mëdha të kanabisit në Shqipëri në kohët e fundit. Operacioni policor u kodua stuhia, dërgoi në arrest në flagrancë 11 shtetas. Shërbimet gjetën dhe sekuestruan edhe 3 armëzjarri, konkretisht 2 pistoleta dhe një kalashnikov, të cilat i posedonin të arrestuarit. Në ambientet e brendshme të serave janë gjetur disa shtetase nga zonat periferike të Tiranës, të cilat kryenin përpunimin dhe ambalazhimin e lëndës narkotike cannabis sativa. Ato u akuzuan për mos kallëzim krimi dhe u proceduan penalisht në gjendje të lirë, ndërsa brenda në magazin u gjendën 700 tarka të mbushura me bimë narkotike cannabis në proces përpunimi dhe 8 thas të mbushur me boçe kanabis, me pesh totale rreth 870 kg lëndë narkotike. Serat kishin shërbyer për prodhimin dhe përpunimin e bimës narkotike për një kohë të gjatë. Fshati Rrërës është i thellë në zonën e Kutallisë në Berat dhe ka shumë pak banor. Kjo është dhe arsyeja që mund të ishte larg vrojtimit policor. Ka qenë inteligjenca policore ajo që e zbuloi këtë fermë, që pas rënjes së Lazaratit asnjëherë nuk ishin parë kaq shumë punëtorë droge në një vend të vetëm. Tetor 2022. Operacioni policori koduar qarku në Shkodër, fshati Bardhaj, njësia administrative rrethina Shkodër. Arrestohen në flagrancë 16 shtetas dhe u shpall në kërkim një tjetër. Nga kontrolli i ushtruar në banesën e një shtetasi, policia gjeti sasi lëndë narkotike në proces tharjeje dhe lëndë narkotike të thatë me një pesh totale 86 kg. Gjithashtu, gjatë kontrollit në ambientet e kësaj banese, u kapën në flagrancë duke përpunuar këtë lëndë narkotike 10 gra nga Tirana, Kamza dhe Fushkruja, të cilat në përfundim të veprimeve u arrestuan. Njëra prej tyre ishte dënuar edhe 3 herë të tjera më parë po për këtë veprimtari kriminale dhe u konsiderua si në rolin e organizatores. Sipas policisë, ajo gjente punëtore kryesisht nga Tirana dhe Kruja për ta përpunuar kanabisin. Akuzat për personat e tjerë të arrestuar ishin kultivimi i bimëve narkotike dhe prodhim dhe shitja e narkotikëve, si dhe pastrimi i produktës së veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Kjo, për shkak se si provë materiale, jo vetëm që u gjetën 86 kg kanabis, por edhe ventilator që shërbenin për tharjen e bimëve, 3 automjete dhe 15 aparate celular. Në këtë rast, gratë u akuzuan në rënd, por më pas akuzat e tyre u zbutën. Gjithsesi, punëtorët e Ashashit tashmë janë një fenomen në vend, dhe fenomeni nuk mund të largohet kaq thjesht. Është e vërtetë që gjithçka nisi në Lazarat. Aty u përdorën për herë të parë si punëtorë të kanabisit. E kur Lazarati ra,
të gjithë kujtuan se edhe kjo mënyrë do të zhdukej nga Shqipëria. Por fenomeni duket se lind dhe nuk largohet. Shqetësimi është bërë vitet e fundit. Ka shumë raste. Shkodër, Berat, Lezhë, Kruj, e së fundmi në Korçë. Duket se ka gjithmonë gra të cilat do të punojnë në këtë proces. Po pse i zgjellin? Ka gjithmonë një arsye. Sepse ato janë gjithmonë diskrete dhe nuk flasin lart e poshtë tek të tjerët se çfarë pune, edhe pse është një vepër penale po kryejnë. Në një realitet të vështirë të varfërisë ekstreme, një numër i madh grash gjendet i detyruar të pranojë punë të ndryshme, edhe të rrezikshme, edhe në fermat jashtëligjshme që merren me përpunimin e kanabisit. Por shumë prej tyre, kjo mbase është alternativa e vetme për të mbijetuar, e diktuar nga kushtet ekonomike të pashpresa dhe mungesa e mundësive të tjera të punës. Varfëria nuk zgjidhet, ajo ndodh. Është edhe e trashëgueshme. Shpesh shoqërohet me mungesë edukimi dhe aftësish profesionale, çka i lë gratë në pamundësi për të konkuruar në tregun formal të punës. Për një grua të varfër në një zonë rurale, pa arsim dhe me përgjegjësi të tilla, për të mbajtur familjen, puna në këto ferma për përpunimin e kanabisit duket si një mundësi e vetme për të siguruar të ardhurat. Këto gra shpesh rekrutohen në lloj-lloj formash. Ndryshe nga vende të ndryshme të botës, në Shqipëri askush nuk i dhunon, për arsye të tjera që lidhen me të tjerë faktorë. Por kushtet që rrezikojnë seriozisht shëndetin e tyre nuk mundet t'i ndalë askush. Shumë nga këto gra gjenden të izoluara nga bota jashme dhe shpesh punojnë në kushtet ngjashme me ato të skllavërisë. Ajo që i josh më shumë është vlera monetare dhe përfitimi me njërshëm. Nga 50.000 lek deri në 70.000 në ditë është një shifër që i tundon me njerë që të shkojnë në një ferm të tillë. Këto gra përballen me ngarkesa të rënda emocionale për shkak të natyrës së punës dhe presionit të vazhdueshëm që përballen, ndërsa duhet të kujdesen për familjet që varen prej tyre. Për një grua të varfër në një situatë të tillë, dalja nga ky rreth vicioz është pothuajse e pamundur për ndërhyrje të jashtë. Por çfarë rrezikon një punonjëse femër në një ferm të tillë kanabisi, përveç burgut ose padisë penale? Puna e tharjes së kanabisit përfshin rreziqe të rëndësishme për shëndetin, veçanërisht në vendet ku punëtorët ekspozohen ndaj niveleve të larta të ndotësve ajror dhe kimikateve që përdoren gjatë përpunimit të bimës. Në disa raste punëtorët mund të përballen me probleme serioze si astma dhe acarime të lëkurës, syve dhe rrugëve të frymëmarrjes, nga ekspozimi i vazhdueshëm ndaj plurit dhe endotoksinave. Ekspozimi ndaj përbërësve organik të paqëndrueshëm gjithashtu përbën rrezik, pasi mund të shkaktojë bronkit kronik dhe simptoma të tjera respiratore tek punëtorët, sidomos tek ato me probleme të mëparshme të frymëmarrjes. Punëtorët femra përballen me mungesë mbrojtje të durë dhe shpesh e kryejnë një gjë të tillë edhe për herë të parë, të nxitura nga pagesa e lartë ditore. Duke mësuar nga më të vjetrat, nuk kuptojnë vërtet dëmin real që i bëhet shëndetit të tyre. Edhe në fermat më të specializuara të botës për prodhimin e kanabisit, atje ku lejohet me ligj, punëtorët që edhe pse kanë një trajtim shëndetësor dhe kanë kujdesin e mjekut, sërish u krijohen sëmundje kronike të vazhdueshme nga përpunimi i kanabisit, jo më në vende si kjo magazin në Shqipëri. Është shumë e thjeshtë në këtë vend. Mund të trafikosh droge mbase duke rregulluar me policin mund të kalosh. E mbase më pas me prokurorin apo me një gjykatës për të marrë një dënim më të lehtë. Një gjë nuk rregullohet sepse shteti ka një problem shumë të madh, e cila është energjia elektrike. Edhe po e harxhove duke e paguar prap i ke sjell atij shqetësime të mëdha. Sepse po më afrohemi dimrit atëherë kur duhet më shumë. E ky është problemi pse janë njollat e zeza të cilat shumë shpejt policia do t'i godas. Jo se do, po është e detyruar. Në vitet e fundit, fenomeni shtëpive të barit ka filluar të shfaqet dhe të përhapet edhe në Shqipëri. Duke marrë modelin e përhapur prej kohësh, atje ku shqiptarët janë më shumë, në Britaninë e Madhe, Spanja po dhe Itali.
Shtëpitë e barit në Shqipëri kryesisht janë magazina të braktisura. Shtëpitë e barit në Shqipëri kryesisht janë prona private ose magazina të braktisura. Në këto ambiente lënda narkotike kultivohet duke përdorur pajisje speciale për ndriçim, vendilim dhe kontroll të lagështisë, çka lejon rritjen e shpejtë dhe prodhimin e sasisë së lartë të kanabis. Prapja është një pasqyrim i modelit të përhapur të trafikantëve të drogës, të cilët gjithnjë e më shumë po adoptojnë teknologji të sofistikuar për të shmangur autoritetet dhe për të rritur fitimet. Këto struktura shpesh janë të vendosura në zona të urbanizuara ose të izoluara. Në një shtëpi të parë duhen patjetër llampa ose LED për të stimuluar dritën diellore, ventilatorë dhe sisteme ajrimi që sigurojnë qarkullim të mirë të ajrit për bimët, filtrat karbonit që ndihmojnë në reduktimin e aromës së fortë të kanabisit që mund të shpërndahet jashtë ambienteve, sistem ujitje dhe kontrolli të temperaturës së lagështisë që krijojnë një ambient optimal për rritjen e bimëve. Por të gjitha këto kërkojnë energji elektrike dhe pikërisht në Shqipëri mund të vjedhësh çfarë të duash, por jo energji elektrike. Edhe kur e paguan është vështirë të mos kapesh, sepse edhe shpenzimi tepërt krijon probleme me furnizimin e energjisë elektrike. Dhe në një vit elektoral si ky që vjen, furnizimi i energjisë elektrike është një ndër pikat që nuk duhet çedoj. Ndaj numri i shtëpive të barit që mund të jetë në rritje, po goditet më shpesh se në vitet e tjera. I Zoti është ai që di ta fshehë dhe nuk e vjedh energjinë elektrike. Edhe një magazin si ajo e Korçës kërkonte energji dhe ra në sy për rrjedhjen që kishte rrjeti dhe për energjinë që s'po paguaj. Jo më ta kryesh në një vend me kontroll të lartë. Nëse për policinë, trafiku i drogës, për t'u shkatruar, kërkon mjetet posaçme dhe burimet larta financiare, kjo e magazinave apo shtëpive të barit në Shqipëri kërkon vetëm ndjekjen e konsumit jashtëzakonshëm të energjisë elektrike. Është e thjesht i thuash një gruaje që mos kryej krim. Është e thjesht i thuash edhe në rastin konkret që mos shko në këto shtëpi e bari për të zhvilluar një proces i cili fundja fundit trekton drogë, e droga do vrasi fëmijët në rrugë. Është e thjesht maset i thuash edhe mos kryej ndonjë krim tjetër. Problemi është se të gjitha varen me varfërinë. E ti thuash një gruaje mos je varfër, kjo nuk është në dorën e saj. Kjo është mënyra jetesës mbase kudo në botë, po në Shqipëri pak më tepër. E kur je përballë këtyre fakteve, ku nuk je asgjë për t'i këshilluar, vetëm mund t'i urosh. Natën e mirë dhe pa çfarë.